Gjatë festimeve për 5 majn, ditën e dëshmorve, veteranët që morën pjesë në ndërrimin e tyre shprehën shqetësimin për dëmtimin e varrezave të dëshmorve. Disa varre nuk kanë emra, janë fshirë duke i bërë ata të paidentifikueshëm. Disa u janë thyer pllakat e varreve. Të vjen keq kur shikon gjendjen e tyre dhe kur mendon që në to prehen bitë lushnjës që dhan jetën për këtë vend, por që tashmë janë anonim, pasi emrat në pllakat e varrit nuk janë më. Nga koha apo nga njerëzit nuk e dim, por mbase nga të dy faktorët bashkë. Pushteti vendor ishte në datën 5 maj për homazhe në Varreza, por nuk u prononcua për rikthimin në gjendjen optimale të tyre dhe rregullimin e dëmtimeve të tjera, pasi edhe rruga e Varrezave ka probleme. Gropat e hapura gjatë saj, nëse nuk je i vëmendshëm kur kalon pranë tyre, mund të shkaktojnë aksidente me pasoja serioze tek qytetarët. Varrezat e dëshmorëve, një vend deri dhe lavdije, ku prehen 184 dëshmorët lushnjar, i vizituar një herë në vit dhe i shpërfillur 364 ditët e tjera.